Qendra e sigurisë për Europën juglindore e drejtuar nga kurier republikan i Fatmir Mediu, në bashkëpunim me grupet konservatore dhe Partitë Popullore në Parlamentin Europian, organizuan forumin mbi çështjet që lidhen me rrjetin 5G dhe problemet e sigurisë. I ftuar specialisht e generali James Jones, ish komandanti suprem i NATO-s, këshilltari i sigurisë kombëtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si dhe presidenti i Këshillit Atlantikut, kongresmeni amerikan Robert Adelhort, general major Robert Hiller, këshilltari i sekretarit amerikan të mbrojtjes, si dhe eksponentë të tjerë të lartë amerikan dhe europian. Kreu republikan Fatmir Mediu deklaroi se siguria nuk është në shitje dhe se është koha për të vepruar së bashku si vende anëtare të NATO-s për të garantuar rrjetin 5G. The national security and security is not for sale for any country. Për Mediun, koordinimi dhe forcimi marrëdhënieve transatlantike është me rëndësi të veçantë për vende demokratike në Bashkimin Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sidomos në situatën e pandemisë shkaktuar nga COVID-19, ku vjet re tendenca e izolimit dhe populizimit. Mediu theksoi se Samsung është një kompani që garanton një rrjet 5G të sigurt në raport me Huawei, që është provuar tashmë se është nën kontrollin e shërbimit të interesave gjeopolitike të Kinës. Gjatë forumit, Mediu tha se Shqipëria ka rënë dakord me Shtetet e Bashkuara të nënshkruajë një memorandum bashkëpunimi për implementimin e rrjetit 5G.